Sot gëlltita në heshtje mërzin. Unë dhe vetja u bëm më të dashur. Hija ime herë më ishte vetmin, e herë më shtynte e përlotur pa dashur. Unë dhe hija ime e përlotur tashmë jemi bërë shumë miq. Bota pa ëndra na duket të ndotur, një miks me të mirë dhe të liq. Aty brenda saj edhe ti, prandaj edhe yjet nuk të shihni. Hijet e botës i pash sot në ndjell, vetëm ty jo, të tjerat iknin dhe vinin.